Në Batlav, karateja tradicional është sport I cili është duke fituar tradit në mesin e të rive kosovarë. Të rritë nga barë hapsira shqiptare, në nëmbikëshyën e ekspertit e miljohër të kësaj dege sportive, profesor Bera Fazljut, janë duke shënua rezultatës lakmushme, ku kalitën për garat që I presin në të ardhme. Në liçenin e Batlavës përfundoi kampi verori karates tradicionale. U organizua nga federata e kësaj dege sportive në bashkëpunim me Departamentin e Sportit të Kosovës. Edhe këtë vit se erave tjera qëllimi I organizimit të këtij kampi ishte ngritja e shkallëcive psikofizike dhe tekniko-taktike e pjesëmarrësve. Punat të cilën e zhvillojnë në këtë kamp dhe niveli përgatitor premton se karateja tradicionale në Kosovë do të jetë në hap me nivelin e cilësisë evropiane. Numri atyre që morën pjesë në këtë seminar ishte I kufizuar, 22. Edhe disa karateist nga Shqipëria erdhen për të mësuar më shumë për karaten tradicionale. Mjeshtri I karates, profesor Bejar Fazlio, është I kënaqur me punën e bërë në këtë seminar. Kjo është dita e 5 të kampit të karates tradicionale, përkatësisht federatës tonë që organizon në kuadër të departamentit të sportit, I cili na ka ndihmuar me mjete modeste prej 2700 euro. Në këtë kontekst unë dëshiroj ta falenderoj shumë edhe gardën e Kosovës. Sa I përket punës që jemi duke bërë, është duke bërë një punë profesionale e cila bëhet në çdo federatë si motra në vendet ndërkombëtare, ku mendoj në Perëndim dhe shifni se kursit janë shumë të mira për realizimin e një programi të caktuar të karates. Po mendoj se I kemi bërë një seleksionim të caktuar nga klubet e karates tradicionale, do me thënë I kemi marrë nga 3 vetë dhe në këtë aspekt ata kanë marrë pjesë, do me thënë, pat holla, sepse ja ka mundësuar Departamenti I Sportit si çdo federatë tjetër dhe federatës tonë që ta organizoj këtë kamp të karates. Në përëndim punohet të kësisoj, sa ma tepër që ka sugjerime, sa ma tepër që ka organizimet të tila të kampeve, do me thënë përpunohet teknika, përsërit të teknika, sepse përsërit që është nëna e djenis, në këtë aspekt, nëse funksionojmë kësisoj, me ndojë se për 3-4 vite këta karatistë dhe të korën rezultate shumë të mëdha në arenë ndërkombëtare, edhe pse nga aspekti material departamenti nuk është aq I fuqishëm si që janë departamentet qera në përbotë. Drejtori teknik I Federatës Shqiptare të Karates, Parit Dule, po ashtu ishte pjesëmarrës në këtë tubim. Është era parë që unë vi në këtë seminar, seminarin e Batlavës. Kemi pasur vështirë edhe vitin që kaloi, por për pamundësi të ndryshme në seminar. Këtë vit erdha me kënaqësi, është kënaqësi të punosh me zotin Bera Fazliu. Më ka pëlqyer gjithmonë karateja tradicionale, mënyra se si ajo zhvillohet dhe aplikohet, sidomos për instruktorët. Pashtu edhe për të rinjë. Kryesia Federatës e Karates Tradicionalit të Kosovës më tënë që në të ardhën të organizoj seminarët të këtila më madhështore.
Qetësia dhe ambienti i përshtatshëm që ofron liçeni Batlavës u mundsoi karateistëve që plot një javë, sa edhe kishte qenë para par, ta zhvillojnë aktivitetin e tyre me sukses.